Ministri i Ekonomisë dhe Punës Besar Durmishi në emisionin On Time foli për shumë projekte që kanë biseduar në mbledhjen ndërqeveritare të Maqedonisë së Veriut dhe Kosovës. Durmishi i tha se theksi veçanti është vën lehtësimit të qarkullimit mes këtyre dy shteteve, duke e njoftuar lajmin se nga 1 janari i këtij viti do të fillojë funksionimi i modalitetit One Stop ose hyrje-hyrje, pra policia do të patrullojë së bashku dhe do të regjistrohen vetëm hyrjet duke shmangur kështu kolonat e gjata. Durmishi gjithashtu tha se është folur për realizimin e projekteve të rrugës Shkup-Blac, 10 kilometrat e mbetura që tha se sipas parashikimeve duhet të kryen për 1 vjet nga tani. Ministri Durmishi shtoi se do të bëhet çmos që edhe rruga Tetov-Prizren të jetësohet sa më shpejt që të jetë e mundur. Shumë shpejt, domethënë, edhe pjesa tjetër do të përfundon, jemi në fillim, do të keni parasysh që jemi në fillim të mandatit, gjithë resorët jemi marrë, domethënë, me reorganizimin e resorëve, kemi pasur reorganizim të ministrive, nga ministri cili është kompetent dhe përgjegjës për këtë, është deklaruar që shumë shpejt do të përfundon, besoj që vitin që vjen do të përfundon ky problem, por normal që për të thënë një datë të saktë, duhet të marrim një përgjigje duke i parë edhe nga kompanitë vendore, edhe nga kompanitë të cilët punojnë në teren, që të na japin edhe ata një informatë të saktë se sa kohë ju duhet derisa të përfundon ky investim. Por duhet të përmendim edhe këtë fakt që më përpara, domethënë gjithmonë një është dhënë afate, gjithmonë është dhënë muaj të caktuar, por në teren asnjëherë nuk është punuar. Siç është po punohet tani. Sa i përket tunelit dhe lidhjes së qytetit të Tetovës me Prizrenin, nga ana e Republikës së Kosovës, tashmë jemi të njoftuar që aty kanë përfunduar, domethënë, projektin, kanë bërë shpalljen publike, prokurimin publik me çka kompania e cila ka fituar ka nisë punimet dhe është duke punuar në anën tjetër. Ngelet edhe këtu të gjithë dokumentacioni administrativo teknik të përfundoj dhe shumë shpejt, domethënë, të ratifikohet marrëveshja, të votohet në parlament dhe më pas taj, domethënë, të nisë procesi i prokurimit dhe të nisin punimet edhe në këtë anë. Me çka në qofë se do të arrim që të hapim tunelin dhe të lidhim Tetovën me Prizrenin, do të afrojmë në një afat kohor këta dy qytete për 30 minutash, do të rrisim, do të zhvillojmë ekonominë, do të zhvillojmë turizmin mes tyre dy vendeve, do të përmirësojmë njëkohësisht edhe jetën dhe standardin e qytetarëve. Pavarësisht thirrjeve të opozitës shqiptare në Maqedoninë e Veriut ndaj qeverisë së Kosovës që tu tërheq vërejtjen, qeverisë së Maqedonisë së Veriut për ndërhyrjet që parashihet të bëhen në ligjin për përdorimin e gjuhëve, Durmishi tha se kjo nuk ka qenë temë diskutimi dhe se si koalicion vlen do të angazhohen që të avancohet gjuha shqipe në Maqedoninë e Veriut dhe jo të dëmtohet. Sipas tij, këto janë vetëm tentime të opozitës shqiptare për ta defokusuar opinionin nga të arriturat e kësaj qeverie. Durmishi tha se nuk ka nevojë për zgjedhje të parakohshme parlamentare, siç kërkon opozita, pasi që sipas tij, qeverisë së re i duhet kohë për të punuar dhe për t'u dëshmuar.